përshëndetit të dashën zemis, ja ku po takohemi për seri dhe sot nga lenda biologjisë për klasën e nënd, do të diskutojmë për ciklin jetësor të bimëve me farë dhe faktoret të cilët ndikojnë në zhvillimin e tyre. Të dashën zemis, le të bëjmë një evokim të shkurëtër për një orit e juaja për bimet në përgjësi, apo edhe në veçanti për bimet me farë duke u bazuar se javën e kaluar, orën e kaluar ne kemi diskutuar për bimët me farë, me spore, sot do të diskutojim për bimët me farë. Dhe po ashtu duke diskutuar më saktësisht si shumohen dhe si zhvillohet cikli si jetësor i tyre në përgjithësi. Nga ky evokim, ne kupton që ju të jepni apo të mendoni i shkurtër rreth cilat bimë konsiderohen si bimë me farë dhe si shumohen ato, që është dalimi kryesor në zhvillim apo në ciklin jetësor të bime me farë të atyre me spore, apo edhe në këtë rast, pse dalohen në formimin apo edhe krijimin e formave të tyre, pasarsve, procesi shumimit në tërsi, pse ndodhë për me sporeve, pse ndodhë për me sfarës dhe në cili grup i bimve na futet në këtë grup. Bimet me farë, spermatofitët dhe divizioni ashtu qutur spermatofite përbën krejt bimet me farë. Spermatofitët dhe thot bim me farë janë në disa nga organizmat ma transition në tokë. Jeta në tokë dhe filet e saj janë formuar ose e tërë historia e saj kryesisht lidhet me aktivitetin e tipit të këtyre bimëve në tokë. Prandaj toka pyet dhe ushqimi traktuar janë tre nga habitatet kryesore më të preferueshme tek këtij grupi të, këti të bimëve. Uh, kush mund të konsiderohet si shembull tipik ose kë do ta marrim si shembull tipik të bimëve me farë? Në këtë rast janë haloret, janë bimët me farë. Pisha, bredhë dhe shumë pemë të tjera të mëdha konsiderohen si bimë me farë. Grupi tjetër kryesor i bimëve farë janë bimët me lule, duke përfshirë bimët lule të të cilat janë të dukshme, por gjithashtu ekzistojnë shumë bimë me lule të reduktura të tilla, siç është ahu. A bimë me farë kanë rrënj, kanë kërcell gjethe të vërteta. Ato gjithashtu përmbajnë të cilat lejojnë lëvizjen le e lëngjeve duke bartur ujë ose lëndë ushqyese në pjesë të ndryshme të bimës. Pra, konsiderohen edhe këto si kur fjernat bëjnë pjesë në grupin e bimbe të larta, pasi që posedojnë rënj, kërcel, vegjete, apo edhe lule të vërteta, të cilat do të shreben si organe të i prodhejmit. Ato gjithashtu i kanë flujeme dhe ksileme në strukturën e styre, të cilat pra mund të qëvën po ashtu bimë enzore, vaskulare, duke pasur parasysh prezencën e flujemes dhe ksilemes si të pjesë të rëndësishme të bartjes së lëngjeve apo dhe lëvizjen e tyre ujë dhe kripra të minerale në bim. Po ashtu, ë uh, këto bim kanë disa karakteristika e karakteristikat e bimëve me farë janë këto. Bimet me farë janë grupi më kompleks i bimëve, kanë rrën korcell gjethe dhe kone ose lule të cilat shërbejnë si organe të prodhimit. Ato riprovohen në dy forma, seksualisht dhe aseksualisht apo seksualisht dhe jo seksualisht, dhe në katër ato prodhojnë fara. Për këtë arsye dhe njihen si bimë me farë. Klasifikimi i bimëve me farë, bimët me farë ndahen në dy grupe në varësi të faktit nëse farat janë të mbyllura apo jo. Prandaj, në këtë grup i kemi grupin e gimnospermeve apo farë zhveshurave dhe angiospermeve farë veshurave. Farë zhveshurat ose gimnospermet do të thot farë zhveshur, pra termi gimnosperm, farë zhveshur, do të thot se nga gjuha latine farë zhveshur. Kjo sepse farat nuk zhvillohen brenda një vizori, por zakonisht ekspozohen në si përfaqet e strukturave riproduse si që janë për shemë u konët. Gjimnospermet kanë fara, por jo fruta apo dhe lule. Këj grupë përfshinë dhe gjithë haluarët e tila si pisha dhe brele. Karakteristikat e farë zhveshurave. Farë zhveshurat prodhojnë fara që zhvillohen në kone në vend të një luleje. Shumica e tyre kanë gjethe si gjilpëra, duke parë par në fatën e vijim, apo edhe këto grupe të farë zhveshra, e në këtë rast, pishat, shojmë se janë për herë të gjelbërta. Dhe farë zhveshrat, po ashtu duhet të konsidruar si bimë drurore e jo barishtore, si që cilësuam apo ishin bimet me spore. Karakteristikat e farë veshër. Tashme do të kalujmë në grupin e bimëve në të cilat janë me farë të veshur, apo të njëra si angiosperme. Angiospermat janë bimë me lull bimë vaskulare, do më thonë, nga pakti që dalojmë nga farë shveshërat, edhe këto posidojnë, apo janë bimë me farë, posidojnë të ufat përqusë, por në veshëmas këto do të edhe formojnë lullinë. Ato kanë kërcel rajnë dhe gjethë, pra përser i bojnë pjesë si si grup i bimëve të larta, apo me ndërtim të ndërlikuar dhe posedojnë të trikto nga organet vegetative, dhe angiospenat po ashtu ishin të fundit, apo janë të fundit nga grupe i bimëve me farë, që u shfaqen paradikoreth 140 milion viteve me farë cikli e i bimbe farë veshura. Farë veshura me farë veshura të mirë po veza e papjekur dhe farat atë gjendën brenda vezoreve, dhe duke u bazuar nga rasti tipik, shohim do më thonë se si arrihet të, apo se si filon rasti i formimit të bimbe me farë të veshurë. Nga lulja si sporofiti pjekur, kemi largimin tipik të rastit në të rast megasporanjëve, hudhjet e tyre nga antera që futen në procesin e ndarjes të qelizore të ashtuquitur me joz, që në këtë rast mikrosporet janë haploide, dhe pastaj do të bashkohen dhe procesin kur do të futet një ndarje tjetër qelizore që nënguptonë, mitoza, e që për me dhe mitozën do të flasim me detajesh në njësi të arshme mësimore, dhe në rastin kur arrije deri të procesi mitozët, do të kemi bashkimin e kokrave të polenit, në këtë rast gametofitit mashkullor, edhe në rasti kur përhapja, apo si si do të ndohë dherit e fertilizimis, i e, hudhja e kokrave të polenit në këtë rast nga gametofiti mashkullor bëhet përmes faktorëve ambientalin në këtë rast përhapja e për tyre do të ndodhë përmes erës ose dhe kavzhe dhe deri vjen deri te polinimja në këtë rast poleni gjithmonë bie afër gametofiteve femërore dhe prodhon gypin e polenit që është shumë i rëndësishëm në të cilin mundson bartjen e kokrave të polenit apo në këtë rast qelizave të cilat do të fertilizojnë vezën, qelizat vezë. Sperma u thonë në përgjypt polenit për të arritu e deri të gvezën. Në momentin që arrin të vezat, dhe më onë vetëm kemi procesin tipik të fertilizimit. Në momentin kur ndodhë fertilizimit, tashme do të futemi në rastin e, e qelizave të cilat do të jenë diploide për dalim nga rasti kur në fazën fillestare tek mikrosporet në gjatë ndarës që tipike si që është mejoza, ishin haploid ndërsa tu kemi diploid. Dhe në këtë rast kur kemi formimin tipik të kësaj, prap faktorët mjedisor ambiental do të hyjnë në fuqi apo do të luajnë një rol të rëndësishëm pasi që fara e cila është formuar në këtë rast gjatë fertilizimit të qelizave spermale, maskullore apo edhe atyre femrore, do të ndodh ë apo bashkimi i qelizave të spermale me qelizat ose vezoren në rastin kur do të ndodh fertilizimi do të shfaqet fara në cila do të bartët për mes erës apo dhe kajrë. Dhe në këtë rast do të shuëm ciklin e fundit, e kemi sporofiti cili është në zhvillim në lullja sporofite e pje kur do të shfaqet në përgjësi. Dhe kështu do të vazhdojnë dëmonë në tërsi një ciklin e të seori angjosfermeve. E tashme do të shohem dhe më thonë një nga dalimet kryesore tek cikli jetësori farë zhveshra dhe farë veshra. Do më thonë, këtu kemi tipik rastet tipike e, reproduktive të përfshira gjatë ciklit jetësori të tyre, si shohem do thon, dhe dhe më thonë, dhe këfare veshurat kemi gametovitit mikroskopike femrore brenda boqit, apo dhe mikroskopike mashkullore brenda boqit të polenit. Këtë rast do më thonë, jenë të ndara mashkullore dhe femrore, e siç po e sheni, në këtë rast në dy dy raste të gjatë zhvillimit të ciklit jetësor të tyre tek farë zhveshët kemi po ashtu e gjatë kohës bashkimit apo pas procesit e fertilizimit në shfaqen sporofitet që do t'jen haploide në dy dy rastet dhe uh, tek uh, dalim po ashtu të farë zhveshët do të shojmë se këto uh, procesi i ciklit ditësor apo edhe për procesin i shumimit do të ndodh tek organet e caktuara jo tek boçat siç po e sheni tek farë Në këtë rast nga metofitet mikroskopike maskullore dhe femërore po ashtu dhe janë paraqitur domohon në organin kryesor reproduktiv si është lulja dhe pikërisht në këtë formë domohon keni mësuar për strukturën e lulës nga nisit e kaluara ndërsa farveshrat së fundimi duke e bërë një dallim për të e rekapituluar mësimit e juve të kaluara, e, duhet të flasim se farë veshurat klasifikohen në dy grupe të caktuara, si monokotiledone dhe dikotiledone. Por më shumë këdo kemi mësuar nga një vitet e kaluara se si dhe çfarë rëndësie kanë farë apo grupi i monokotiledonëve dhe dikotiledoneve e përfaqësues tipik po ashtu të monokotiledoneve dhe dikotiledoneve. Zenes, e të dashur në zënës, kësa njësije i erdi i fundi dhe do të bëjmë një reflektim të përgjëshëm se qka falem dhe qka mësuam për njësi në fjallë. Ne mësuam sot përbimet me farë, pse quen me farë, si shumohen ato dhe si ndodhë në përgjësi cikli i zhvillimit përbimet me farë ndarjen e bimëve me far, në kuptimin e asaj se ato mund të jenë farë veshura, farë zhveshura dhe po ashtu edhe ndarjen tipike të bimëve farëveshura në monokotiledone dhe dikotiledone. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për njësinë më simore në fjalë. Shihemi në takimet tona të ardhshme.